Francë dhe di kanë qenë nga më të çmendur që historia e personazheve shqiptar ka njohur, po flasin pikërisht për Luiz Zellin. Gjatë eksperiencës së tij, shumë persona e ndoqën Luizin këmbë këmbës në atë ditë, e një prej tyre është zonja Kristina, e cila jeton në Greqi. Videot e saj ku përshëndeste Luizin, friste për të dhe puthe nga ekrani janë bërë virale në TikTok, e tashme që Luizi ka dalë nga shtëpia e famshme, e shkoj që t'ja shpërblej sa do pak kohën që ajo mori për ta ndjekur. Luizi na ka treguar përmes një video e surprizën që kishte përgatitur për Kristinën, a e merr me video call për ta përshëndetur. Gëzimi i Kristinës nuk ka koment. Dashuria që marr nga ju është më e madhe se ç'mund ta kisha menduar. Kisha dhe un po aq emocione sa zonja Kristina, të cilën sot të njihni të gjithë. Prandaj këto emocione të bukura nga kjo telefonat surprizë duhet t'i ndaja me të gjithë ju. Faleminderit nga zemra, ka shkruar Luiz Zelli për krah videos.